Hidroliza me katalizator acidik të estereve është reaksion i kundërt me reaksionin e esterifikimit. Përfshin lidhjen e joneve të hidrogenit të liruara nga acidet minerale me grupin karbonil. Pastaj krijohet lidhje në mes jonit të formuar të karbonit dhe molekulës ujit dhe në vazhdim eliminohen molekula alkoolit dhe jonit të hidrogenit i cili mund të marrë pjesë në reaksionin e mututjeshëm. Hidroliza e estereve në praninë e një katalizatori acidik është e kthyeshme.